për të aktuar në terrenin shqiptar përdorimin e teknologjisë. E thash pak përpara që ka krijuar varësi dhe kjo është një gjendje alarmante. Nëse do ta shikojmë nga pikpamja sociale, sociologjike dhe edukative, dëmet janë goxhat më dha. Dhe këtu un them që nëse duhet jemi kundër teknofobisë për atyre që urrejnë teknologjinë apo që janë prirur thon të gjëjnë negative, un mendoj që edhe teknoprofecia ose ideja për ta bërë profetike që ajo do na zgjidhë të gjitha gjërat nuk është kështu. Sepse po marr vetëm një gjë. E para njëherë që po na prishën lidhjet sociale. E dyta, problemet që kemi me edukimin e fëmijëve. Varësia nga teknologjia tek fëmijët është kthyer. Kjo pastaj është përgjegjësi e prindërve, mos japim vetëm fajin teknologjisë. Jo, teknologjia s'ka faj, kultura e përdorimit të tyre nuk e ka fajin teknologjia. E ka fajin prindërimi, e ka fajin edukata, e ka fajin kultura e përdorimit të tyre. Pra ato janë mjete shumë të rëndësishme që të ndihmojnë, por që duhet të dish si ti përdorësh për të arritur rezultate. Për shembull, profesori thotë që të krijon varësi. Ti mbado mendja je nga ata njerëz që punën e ke drejt për drejt me inteligjencën internet. Po, tani ti bie që ti jesh i varur nga nuk është i varur, më dëgjoj pak. Tani, disa njerëz janë të varur të lexojnë apo jo. Nuk e urren teknologjinë, urren vetëm libër. E urren të lexojnë përpara i kompjuterit. Disa janë të varur të shikojnë, dëgjojnë vetëm muzikë, vetëm muzikën apo çfarë. Disa janë të varur të teknologjia, nuk është se është drogë. Secili ka të lënë ato që. Kur është tepër drogë, për dëgjojnë çik. Për kufizimin e drogës është ky. Çdo gjë që përdoret me tepri dhe jashtë masës mund të kthehet në drogë. Mund të kthehet edhe gjërat që i përdorin për konsum në drogë. Pra, jo në kuptimin pejorativ. Kështu që unë do të shpjegoj dy raste që shqiptarët e nasur. Rast teknologjik, po të flas që kanë ndodhur edhe vdekje. Rast që është njohur në televizion shqiptar që të bëhet fjalë për balena blu. Po, që ka qenë apo ajo ishte vërtet. Tani asnjë as nuk ka qenë vetëm apo. Nuk ka qenë vetëm, asnjëherë nuk e kthenë kohën mbrapa, si çfarë dëmesh ka për teknologjinë, po hasën të inteligjencës artificiale. Se nuk ka as balena blu, ke dark web, ke deep web, ke gjithë platforma që janë më të rrezikshme se inteligjenca artificiale. Po dalin të dhëna, po vrasin fëmijët, po bullizojnë fëmijët, po dalin lloj pamjesh. Kështu që inteligjenca artificiale është diçka që po i mbyll ato plagët, po i bën ato plagët më të zbeta se s'kan qenë. Po mos ishte inteligjenca artificiale, pra do dinin të lloj raste. Do dinin të balena blu, do dinin diçka tjetër. Që detyronte fëmijët bënte gjëra marrëzike, po çfarë ishte diçka teknologjike që nuk u gjet askush kush ishte krijuesi, por u arrestua dikush, thjesht mbaroi, u mbyll si kapitull, por asnjëherë nuk përmenden edhe asnjëherë nuk i përsëritën si tema. Le po shikonim pak më herët edhe një video që kam përshtypjen ti e njeh shumë mirë. Mund ta tregosh pak për çfarë bëhet fjalë? Po tani, po flasim për klonimet, klonimet digjitale, akoma klonime fizike, që do të thotë që njerëzit, domethënë gazetarët, mësuesit, pedagog. Pra, ne këtu kemi një speaker e lajmesh po shumë apo jo? Po, kjo këtu... A, Jacqueline. Po, këto janë të okay. Big Brother, mos e ka bofsha, thënë të Big Brotherit, edhe janë personajët, po? Personajët Big Brotherit, që ishte sezonin e kaluar, edhe bërë një klonim të tyre, me fityrë dhe me trup. Pra mund të arrish deri këtu, ëh? Po mund të arrish deri këtu. Po vetë kalosh cakun. Por Kina ka kaluar atë lloj cakun, atë limitin, që do të thotë që nuk kemë probleme me pjesën e autorsisë tu apo? Probleme autorsisë tani, nëse flasim në ose do të kesh rënë dakord me personazhin të pakt. Ai ka ke rënë dakord? Po. Stan drejt në fodë kanë të bëjë në përbot, janë bërë çështje shumë të me lejo të them diçka. OpenAI ndryshe që ne shqiptarët e quajmë ChatGPT-n, ka lidhur një kontratë me të gjithë personazhet publik në përbot që askush nuk mund të përdorë një prompt, domethënë fjalë kyçe, që të krijojë një person. Si ndodhi me Scarlett Johansson për shembull, që është përdorur zëri i saj. Që të krijojë personazhin nuditet ose duke u vrarë ose diçka tjetër që